Kështu që protesta mund bën shumë, janë bërë shumë, ka bërë Lulzim Basha protesta, ose PD-ja nën udhëheqjen e Lulzim Bashës, nuk kanë sjell rotacion, sepse nuk vjen ndryshim përmes protest. Protesta është shfaqje, por nuk është thelbi i ndryshimit që është vota në kuti. Pra, kjo opozit po shkon drejt fitores, ndjehet ajo fryma që ndjehet në vitet 2003-2005, ta themi drejtën. Protesta çfarë shihet dha? Nuk ishte një opozit që shkonte drejt fitores? Siç e mbylli Meta për shembull fjalimin? Me fjalime, Zoti Basha i ka fituar të gjitha zgjedhjet, dhe mbani më shumë. Bides, deri në orën 1 të mëngjesit, në datë 26 prill, ishte fitues. Pastaj në 6 mëngjesit doli humbës opozita. Kështu që nuk fitohet me fjalime, fitohet me vota në kuti. Sondazhi që ka bërë Eurobarometri, i televizionit tuaj, tregonte qartë që qeveria ka humbur, ose Rama ka humbur rreth 10 pikë në përqindje. Në mbështetje, po themi populore, Zoti Berisha ka humbur po aq, mos diçka më shumë. Cilat ishin mesazhet që dha kjo protest? Mesazhet e përditshme rutinë, nuk ka asgjë, vetëm gabim që thashë është që opozita mund që të merret me veten. Për të kryer besueshmëri, gjithmonë do ta gjej, gjithmonë gjendet fajtorit të tjerë. Këtë që bën fakt e kryeministri. Fajin e ka emigracioni, fajin e kanë rrogat e larta, fajin e ka Gogoli Berisha, fajin e ka Saliu, fajn e ka tërmeti, fajn e ka pandemia, fajn e ka lufta në Ukrainë. E gjithë kjo kupol politike që drejton sot nuk sheh asi përgjësit e vetja. I ka ikur themeli demokracisë, vetë përmbajtjes, logarithënjes e mbajtjes përgjësive. Dhe kjo vlen për dy palet. Përsa ko vlen për të dy palet në mënyrë të një trajshme, do kemi të njëjtin rezultat në kutijet e votimit. Mirë, të kërvendjes, Kullurit, të gjej pak një zonjë e cila është duke folur për Eksiolën, po.